Qeveria dhe Industitori Statistikave lavdruan qytetarët që janë treguar të gatshëm të bashkëpunojnë për të realizuar procesin e regjistrimit, ndërka që bëjnë thirrje atyre qytetarëve që ende nuk janë regjistruar, ta bëjnë këtë në 7 ditët e fundit të këtij procesi statistikor. Me këtë rast në emër të Qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut, dua të falenderoj të gjithë qytetarët të cilët më tash e kanë realizuar të këtë detyrim qytetar dhe njëkohësisht apeloj deri të gjithë qytetarët të tjerë në vend, por edhe në diaspor të cilët akoma nuk janë regjistruar, ta bëjnë të njëjtën. Të dhënat nga regjistrimi i popullsisë, banesave dhe anvistrive, në të ardhmen do të na ndihmojnë në planifikime afatgjate politikave, reformave dhe projekteve në interes të rëndësishëm. Jasmina Gjorgjeva nga Industitori Statistikave njoftoi se regjistruesit dhe instruktorët e tyre po i përfundojnë aktivitetet dhe po bëjnë kontrole në rajonet e tyre, duke u munduar të zbulojnë nëse kanë lënë dikë pararegjistruar. Përndryshe bërimi dije se që nesër do të hapen lokacione të caktuara që qytetarët të mund të shkojnë dhe të regjistrohen. Industitori Statistikave nga nesër do t'ju mundsoj qytetarëve që të shkojnë në lokacione të caktuara në komunat e tyre dhe të kryejnë obligimin e tyre qytetar dhe ligjor. Kjo do të thotë se ata qytetar që për çfarëdo arsye nuk kanë arritur që në këto 20 ditë të arrijnë në kontakt me regjistruesit, do të mund të drejtohen në këto lokacione në komunat e tyre dhe të regjistrohen. Lokacionet si qëta jo motej do të publikohen në webfaqen e regjistrimit dhe për informacione tjera, qytetarët mund të kontaktojnë në numrat që janë në faqen e entit. Për ndryshe, deri sot në orën 12, janë regjistruar 1.395.000 qytetar, mbi 435.000 anvisri dhe mbi 6.000 banesa, ndërsa janë vetë regjistruar 195.477 qytetar nga diaspora.